Pas protestave të banorve, barierat në pushimin e shoferit në autostradën Lushnje-Fier u hoqën sërish duke lejuar përdorimin e saj si nye lëvizje për mira banor të Lushnjës dhe Divjakës. Barierat për ndalimin e lëvizjes së mjeteve në kryqëzim u vendosën nga ARSH, por ngjallën reagime të ashpra të banorve të dy bashkive. Mëngjesin e kësaj të shtunë, ato bllokuan për disa minuta qarkullimin në autostradë, duke bërë që vargu i makinave të shkonte në disa kilometra në të dy senset e lëvizjes. Mbyllja e kryqëzimit detyronte banorët nga fshatrat e Divjakës drejt Lushnjës duhet të kthehen në rreth rrotullimin e kolonjës, ndërsa banorët e Lushnjës që do të udhëtojnë drejt Fierit do të kthehen në Savër. Për ta, kjo do të thot kohë e harxhuar dhe shpenzime të shtuara. Nga këtu tani shkojnë kolonjë 16 km më tepër dhe të kthehen prapë, janë shpenzime. Lart qoftë ndaj smundja ndaj ky shtek, për shkak të asnjë riu rrugës. Kundër vendimit të ARSH-s në krah të banorëve doli edhe deputeti socialist Erjon Braçe dhe të zgjedhurit e Partisë Demokratike. Ish zëvendës kryeministri në një postim në rrjetet sociale e cilësoi mbylljen e kryqëzimit lehtësi për shtetin, por kosto për mira fermer të zonës, ndërsa deputetët demokrat ishin në protest në krah të banorëve, duke mbështetur kërkesën për ndërtimin e nënkalimeve. Se mandatin e tretë duhet të ishte ndërtuar tashmë një mbikalim dhe të ishte gjetur një zgjidhje përfundimtare për të lehtësuar këta banorë dhe jo për t'i rënduar ata më tepër. Autostrada Lushnje-Fier parashikonte dhe një mbikalim rreth 200 metra nga kryqëzimi i pushimit të shoferit që do të ishte alternative mirë e lëvizjes për rreth 100.000 banorët e zonës që kryesisht merren me bujqësi.